Përshëndetje të nderuar shikues, të ritakohemi në emisionin e radhës së ciklit të emisioneve Shpallje dhe Mësime. Do të flasim edhe për gjatë këtij emisioni mbi historinë e profetit Zekaria dhe djalit të tij, e si gjithmonë do tjemi në e hoqës të jemi në shoqërinë e Hoxhës së nderuar Gentian Mara, Hoxh Mirsa Erdhë. Mirë se u gjeta. Hoxhë Zekaria kaloi një jetë të gjatë duke pritur për një djalë dhe asnjëherë nuk u dorëzua dhe nuk e humbi shpresën tek Zoti dhe ju drejtua Zotit me lutje. Ë insistimin në lutje, si duhet të jetë, si duhet veprojmë? Normalisht që në gjdo jetë kurani, e veçanërish kur bëhet fjalë, dhe më thëmë për të regimet e profetëve, ka mësime dhe urëci dhe sekretet të ndryshme në vetë vede. Pra nuk është se pretendojmë që në përmjet një emisioni apo dy emisionit në zjerim pa gjitha urëci dhe sekretet. Ne lusim Zotin Gjellit Gjellit në bëjë për cilës të mirë të mesajëve të denja. Në lutjen drejtuar Allahu, qëfar duhet kemi parasysh? Pra, Zekeria në thotë, pra sigur se në për Allahu subhanahu wa ta'ala, walem e kum bidua i rabbi shakia, dhe me lutjet që unë të drejtuar vazhdimisht ty Allah, pra me lutjet dhe pëndër prera, unë kur nuk jam dëshpëruar. Qëfar në mëson Zekeria neve? E para që Allahu subhanahu wa ta'ala duhet të lusim me insistim, të lusim me bindje, nëse Allahu tjep, tjep atë inshallah që është më e mira për ty ndashtë Allah. Dhe nësa Allah u të privon, të ka privuar nga jo e cila nuk është e mirë për ty, ose është në dëmin të Pra edhe kur tjetër. Edhe kjo është e mirë. Pa tjetër. Edhe kur tjetër, edhe kur të privon. Insistimi në lutje me bindje, ta lusim Allahun me bindje, si kur se thotë profeti sëllullahu a.s. U du'u Allahu a entu muqinuna bil i gjabë. Lutën i Allahun duke qenë të bindur në, në përgjigjën e Allahut, pra mështu o Allah, më jep këtë po deshe. Pra, ti jesh i bindur. O Allah, unë e kërkoj këtë prej madh një stënde. Si kur se ka thënë djetari madh Sufjanë e Theuri, lutën Allahun, ose ka thënë unë e lusë Allahun, ose i kërkoj zotit dhe i dhe kripën e gjelës. Ditë shka dhe më thënë që nuk është me vlerët madhe. Me vlerët madhe në të gjithmonë konsideratën tonë, zë e vlenë, gjithdo mirësia Allahut vlenë nuk ka kjo është e lirë apo kjo është e shtrenjtë që të vlen tek Allahu. Gjithçka vlen. Pra çfarë është gjëja më minimale të cilën ne kemi të pa ndashmë në jetën tonë të përditshme? Frymarrja, ajri. Çfarë na kushton neve ajri? Asgjë nuk të kushton. Në jetën e përditshme ty nuk të kushton asgjë. Një problem i cili ka një person i cili ka probleme me frymarrjen, çfarë i kushton atij ajri? I kushton gjithçka. Mund ta japë të gjithë pasurinë e tij dhe për të përmendur dhe më thonë për këto mirësi dhe begatita Allahut. Ne i kemi, i kemi në trupin tonë, i kemi njetën tonë për diqme. Të regohet për Harun e Rëshid, zonë e Mshirovët, për një ndër personat i cili si ka patur dhe sundimin më të madh territorial. Harun Rashid para se të bëhej mbret ose gjatë kohës që ai mësonte tek edukatori i tij, edukatori ti e godet me një shuplak, pra hoxha, ishte edukatori, ishte hoxha, e godet me një shuplak, por nuk ish bërë gjë për ta goditur. I thot, valë, përse më godite? Thot, kur bë të bësh, më bret, më pyet. Thot, dhe sa po mori pushtetin, pra sa po e më si, si kalifë, ose si më bret, i dërgoj i fjalë hoxës ti, që të vindet dhe të takonte, doli, e priti, dhe ishte ndër njerëzit e rrallë që Harun i Rashid do të thonë dilte e priste dhe e përcjellte. Dhe e pyeti Harun i Rashid dhe i tha, "Ta më kujtohet ajo pllomba që më ke goditur një shuplak." Tha nuk e ke harruar? Pa kishën kaluar shumë vite. Jo, do nuk e kam harruar. Më ke thonë të të pyes, do të thonë për arsyeën. Cili ka qenë arsyeja? A bjer, tha kam dash të të jap një mesazh. Padrejtësia nuk harrohet kurr, sepse dhëmb është kreta. Ndoshta populli, popullata që ti ke në drejtim nuk kanë takat ose mundësi të reagojnë ndaj teje, por me lutje ndaj Allahut po. I drejtohen Allahut me lutjet e tyre, ndaj kujdes për i padrejtësisë dhe tregohet sërish për Harun Rashidin pra për, për ta plotësuar këtë, që i thotë edukatorit të tij, i thot, qëfar e konsideron ti pushtetin tim? Tha pushteti jo të birë, tha, nëse do t'ishe në shkretir, dhe nuk ke ujtë, kam baruar ujtë. Pra jem bret, por ke mbetur. Ndodhi si ndodhi, ke mbetur aty. Dhe po vdes për ujtë. është një person, i cili e ka një shishe me ujtë. Mirë po, në këmbim të kësaj shishe e me ujë, thot ti çfarë ofron? Of çfarë do t'i jepje? Thot gjysmë në pushtetit. Mirë. Pra gjysma pushtetit hiku me një shishe ujë. Tha, po nëse e merë këtë shishe në ujët, e vendos në buzë dhe nuk e kalon po është do të në gurmazë. Dhe nëse një person ka mundësi të të lërgoj të këtë sikletë, këtë mundimë, dhe ti të mund të api shuaj normal. Por në këmbim të shkajet, shfar do t'i ofroje? dhe gjysmë në pushtetit, atëherë pushtetit jo të shfar qenga, ato që unë e kam një edhe në përdiqme, një gloj kuj, pra të gjithë e marim, ndërsa, pra, e Allahut janë të pa funme, si kur detit të ishte boj, dhe gjithë pëjmët e kësaj bote, të bëhenin pëjmë, dhe të përpiqenin për lapsa, lapsa do të thonë përpiqenin për të shkruar mirësitë Allahut, do të përfundonin dhe nuk do t'i numëronin ato. Ndaj mos neglizho dhe mos nënçmo as një mirësi të Allahut. Qof dhe kripa për sigurisë na thot ë dietari Mal Sufian e Thauri rahmeti pas shpirti. Zakaria na mëson që kur mos u dëshpëro nga lutja, Vazhdimisht lutju Allahu subhanahu wa ta taala. Kurrën e kurrës mos u dëshpëro. ji i bindur kur ta lutesh Allahun, ji i bindur se do të të përgjigjet ty. Po jo me patjetër, domethënë sepse ka njerëz që thotë, ore i lutëm Zotit, po s'ma ka dhon." Mos thuaj më stuim, nuk ma Allahu. Pse thu nuk ma Allahu? Drejtoi një herë gishtin nga vetja dhe shif ku qëndron problemi. Pra shifa e ke kryer me me përpikmëri. Kjo është pjesa që duhet bëjmë ne. Kur ti lutemi Allahut, ti lutemi me përpikmëri. Pra sikur se thot profeti Ali (s.a.w.), luteni Allahun me insistim, pra në mënyrë të vazhdueshme fe inallahu la yemal hata tamallu. Se Zotin nuk bojatet, nuk mërzitet nga drejtimi lutjeve tue, i lutjeve tuaja derisa ju të mërziteni. Ta lusim Allahun, si ta lusim Allahun, ta lusim Allahun sikur sa i foshnjë një fëmijë vjen fëmia tek nëna tek baba ose tek ai i cili është kuj, kujdestari i ti, tij dhe i kërkon diçka nuk e jep vjen prapaj vjen 2 3 10 herë sa që mërzitet ndoshta prindi ose kujdestari dhe ja jep për mërzitis aman vetëm mu hiq qafë merre me lut Allahun këtë formë sepse je ti nevojtari për Allahun jo Allahu për ty mirë po ndryshimi mi disë kryuosit dhe kryesës është që kryesa bajatet nga insistimi në kërkesa, ndërsa Allahu subhanahu wa ta'ala kur mërzitet për i robit, mërzitet për i robit ti kur uh, robi heqë dorë, dëshprohet, eh, shëndrohet në pesimist, kurë e kurës dëshprim me Allahun, të ka dhonë, të ka dhonë diçka, mirësi dhe sprovë. Ka privuar për diçka në të mirën tënde dhe sprovë në të njëjtën kohë. Pra duhet insistimi i vazhdueshëm dhe të mos e kërkojmë atë si diçka që prej nesh, por si mëshirë ndaj Zotit, nga Zoti ndaj nesh. Hoc në një ajet më më të poshtë, Zekaria e lut Zotin për një fëmijë të mirë, për një fëmijë të hajrit. Si duhet lutemi ndaj Zotit në në aspektin e dhënjes së fëmijëve? Normal që fëmia për një qift, për mbarvajtje në jetës bashkëshortore, është mësë i rëndësishëm, sepse i bëndë dryshimin. Pra në nuk themi, themi vazhdimisht që mirësia është edhe fmija dhe privimi, sepse është ditë shka që vjen për i Allahu, subhanë huë talë, dhe gjithë shka që vjen për i Allahu të shë mirë. Mirë pa i e bëndë dryshimin, fmija e bëndë dryshimin. Mirë pa të shfarë duhet kemi parasysh, kujtja kërkojmë në, Mi e kërkon Allahut. Sepse ti nuk je krijues. Pra prindi nuk është krijues. Ai është shkaktar. Është thjesht një mjet i përdorur nga ana për e Zotit xhenel xhelalu për krijimin e kësaj krijese ose për daljen në ekzistencë të kësaj krijese. Ai i cili krijon është Allahu subhanahu wa taala. Merr një çift, sheh një çift mashkulli, femra, nuk kanë probleme biologike, habitet mjekësia, ndoshtë edhe herë-herë dhe dërzohet nga pamundësia e, e të pasurit të rëshgjimtarë, fmi. Një qift tjetër me problemet shumëta, pas kurimeve të ndryshme, ka fmi, ndërko që këto parët nuk, nuk arritën të kenë fmi. Pra kush është ai që krijon? Ish Allahu. Ne çfarë bëjmë? Në fillimisht ja krijojmë Allahut. Dhe Zakaria këtu na jep shembullin konkret. Sepse profeti Zakaria alayhis salam i lutet Zotit jo thjesht për një fëmijë, por një fëmijë që të jetë i dobishëm, të jetë i denj, i cili do të bartë amanetin e të parëve të ti, tij. Pra kush kush ishin të parët e Zakarias? Ishte Jakubi, sigurisht se ka cilësuar na jetë. Pra, do të bartë ja manetin e fejës, a manetin e besimit, në të kundër, qëfar të duhet e i fmi? Një fmi cili nuk njehë zonin, qëfar duhet e i fmi? A i do tjetë i tomë shumë për shëqërin, ndërsa ne kërkojmë të kontribojmë për shëqërin. Gjdo fmi i kësa i bote mund të ishte fmi a jo, sepse as kush për i nesh nuk e ka zjetur do të prindin e ti mashkulla apo femër qoftë. Nuk ka zgjedhur dot ngjyrën e, e tij, nuk i kemi patur në dorë ne këto. Nuk ka zgjedhur dot gjininë e, gjinin e tij nuk ka zgjedhur dot se e, ku do të lind dhe nuk zgjedhim dot vendin se ku do të vdesim. Ajo që kemi në dorë ne të bëjmë është vepra jonë e mirë. Ku do qofshim, në cilën gjuhë qoftë, e mira nuk ka nevojë për gjuhë. Vepra e mirë shprehet dhe bëhet në gjithë gjuhët e botës. Të largosh një pak nejsi nga rruga, nuk ka nevojë të dish një gjuhë më të regon dikush një rast, se që dhjetë Arabët po e frekuentojnë të detyruar, ose lindja e mesme sot po frekuentojnë të detyruar, po drejtojnë nga përëndimi, ku e luzë zonë në që trevat e tyre të i të në trevat qeta, të rikthehen në vendet e tyre, dhe atje ku, ku do qofshin, inshallah japin mesajin më të mirë, mesajin e fejës, mesajin e besimit, që është mesajin më i lartë, Thot në Gjermani, pra një një thot në dihmoja një Gjermane, një plak që e kisha fqinje dhe me thonë aty, thot dhe më shihë të vazhdimisht të habitur. Arabët dhe, dhe sot e kësaj dite e, ushtrojnë nëse praktikojnë një sunet, një tradit të profetit se lëllahu alaihi vësallam, ku i thot a ishe, soja a ishe, kur të gatuash, ndë një gjellë, shtoja ujnë, pra lëngu gjellës, dhe dërgoju dhe fqinjve. Pra, dhuroni, të ushtoj zondit dëshurin, ndaj e mirësin me tjetrin e të nësë është i pasur, ne japim nga zemra, nuk është se japim atë që kërkon tjetërin do për tje, aja është mundësia ime. Thot dhe habitej kjo Gjermania, kjo plakja, një dit për i dit është thot, thej u këmbën, Dhe të gjithë ato komshit të kom shite, cilët ishin gjermanë aty në pallatin ku ne banonim, gjëja më e madhe që bën thotë për të, ishte njoftimi i ambulancës. Dhe plaka thotë si duket nuk kishte njerëz të afërm. Thotë dhe i shkoja në spital tuaj se çdo ditë. Thotë edhe pse nuk e flisja gjermanisht dhe nuk e kuptoja shumë mirë, do të shkoja vazhdimisht. Një ditë bukur ë mori thot një përkthyes aty arabisht gjermanisht dhe në thotë të ma pytë pa këta, e, si që ndronë, dhe më thonë, këj person më respekton mua, pse e bon diçka të tjilë? Mos kërkon diçka në këmbim, pra, sepse ajo është normale. Normale në jetën perëndimore, në jetën perëndimore është më së normale. Pra, lakmon diçka se so un nuk kam. Pra jam e papasur. I thash patjetër që ne me veprimet tona vazhdimisht lakmojmë. Mirë po ajo që un lakmoj, është kënaësia e Zotit. Tha, po të shosh kjo kënaësi e Zotit, domethënë ç'lidhje ka ë kënaësia e, e Zotit një të huaj ndoshta, po më po, ndi, edhe i do... mua. I thash sepse profeti jon i dashur thotë ne thot ishim ball për ball në apartamentet tona. Profeti jon i dashur thotë na mëson dhe, dhe thotë Mazala Gjibril, a shumë ka kshiluar dhe më ka porositur mua Gjibrili për fqinjin, sa mendova se do e bëj pjestar në të rëshgjimin e pasurisë time. Edhe në pasurinë time, mos e konsideron do të në të rëshgjimtar. Ndaj unë zbatoj këtë regull të profetit Muhammed Ali Isram, të të nga më drejtua dhe më tha, a feja juaj, pra feja islame që unë aqë sa kam gjuar, ose aqë informacion sa kam, për cilët si fejë terrorizmit, si fejë friksuese, I, i ka këto mesaje, i dhe shpa tjetër. Në tila mesaje, tha, fton, në tila virtyte, e fton i dërguar ju, i dhe shpa tjetër. Tha të herë, kjo që i ka ditë shka gjenjale. Pra, ne me veprime tona, cilët dojë që ofshin këto veprime, me edukatën ton, duhet dim se të shfar të i kërkojmë Allahut. Dhe Zekeria i kërkojë Allahut një ndryshim apo ruajtje të shoqërisë, pikrish dhe më thënë të stabilitetit të shëqëris, që i ishte bartja e amanetit të të parve. Dhe ne, në një të shift, si lido që në, në, në kërkimin e fmive, duhet të kërkoj vazhdimisht atë që do tjeti do bishëm. Mund të përmend këtu një histori të shkurëtër në shmudin e jubi, baba i salahudin e jubit, rahmetu u pas shpirti që të dyve. Në shmudin e jubi, ishte më këmbës në një zonë të Sirisë më këmbës i sultanit të ndryshe. Dhe i thot vlla i tij se do dini sherko rahmeti pas shpirti. I thot o vlla të kishim kërkuar për nuse vajzën e filan princi. Ai nuk të refuzon ty sepse ishte i pamartuar, në zmo e jubi, ishte edhe më i madh se sa se do dini sherko. Thor vlla, unë e kam një synim në jetë. Femra me të cilën unë duhet të martohem, duhet të mbashkojmë me të qëllimin. Të, të cili është qëllimi yt? Të, të qëllimi im është që nga fëmijët tan, pra ne ta bëjmë një jetën dhe ta kemi këtë dëshirë dhe të drejtohemi me këtë lutje Allahut që nga ne të nxjerrë një fëmijë që të kontribuojë në çlirimin e Kudsit, qytetit të Kudsit. Sot dhe ajo vajz, të cilën tim po ma propozon mua, nuk është e për diçka të tillë, është rritur në pallatet mbretërore ajo nuk kërkon të sakrifikojë me fëmijët e saj, nesër pas nesër. Pra të privohet tashmë, kuptohet që kuçi nuk nuk u çliron, nuk u çlironte me letra, ë, eh? apo me deklarata ndryshme, por çlirohej me gjak sikur se ishte marr. Thotë dhe shkoi tek hoxha i tij. Pra kishin zakon që kishin të gjithë hoxhallarët apo të gjithë njerëzit e fesë duan patur për zemër, po ka më të spikatur që ti i zgjedh dhe për familjen dhe për sekretet e tua thot dhe shkoj të kë Hoxha ati pak si i mërzitur, sëpse kishe kaluar disin mosh, dhe duke biseduar me Hoxha në bisede siper, vjen një vajz, thot Hoxha në pak, Ajo ishte një vajzë i atime, që Hoxha ishe kujdesur për edukimin e saj, pra ishe për kujdesur, dhe i thot Hoxha pra për këtë djonë të bisedën, po flisnin të këdere, i thot Hoxha, hëbi, thot, i kishe të quar, e, dikë për të kërkuar dorën e saj dhe ishte një pasanik, një njeri me post. Thotë, të nuk ishte për mua. Thotë, të tim ke edukuar me virtytet tjera, dëshurije që në kem bjell ti do më thonë për, për këtë fejë, dëshurije që në kem bjell për, për tokat e islamit, është tjetër, nuk ishte kjo. Thotë, të po pëse që farë kishe, që farë vunde? Tho po nuk është një vejlim. Unë të dua një bashkëshër, dua një pur, me cilin të më bashkoj mua me të synimi. kemi një synim për të përbashkët. Të të cili është synimi më i bi. Që ta dim dhe më thënë qëfar të kërkoj dhe unë për ty. Tho të të synimi dhe të që duhet të më mua me të, duhet të jetë të që ne të në furnizoj Allahu me fmi të cilët spaku të kontribojnë për shlirimin e kudësit. Pra kishin kaluar shumë, shumë dekada. E të gjëndë në gjëmëtini thotë, e fendi, mësë lërë të e ka kamartë. <laughs> thot, sënimi kërkesa e saj gjendet të kun. Dhe, për i tyre, pra shiko sënimi. Kur ti kërkojsh Allahut, kërkoj më të mirën, më së kërkoj, o Allah, më jepë fmi. O Allah, më jepë fmi të hajrit, fmi të devoqëm, fmi të dobishëm, për shëqirin, për vetën e tyre, për nanën për babën, për fejnë Allahut, që, të, që të përdorën pra për, për e në fesë Allahut, Allah, subhanë vë dalë, një jo më jepë fmi. Fmi të cilët do të rendin burgjeve e lu zonën gjënë legjelatit në drejtoj të gjithve. Pra, kërkesa e zekërijas është një mësim, tepër i madhë për qiftet, dhe gjithat të cilët kërkojnë të misin jetën e tyre bashkëshortore dhe të ndërtojnë familje. Kërkojnë i Allahut, fmi të dej, fmi të dobishëm, që kënajqin Allahut dhe janë të dobishëm dhe për shëqërit e tyre. Koq, shte për interesante siarimi i pjëtjes, po do të ndalimi për një paus të shkurëtër edhe për të rikëthyre në pjesën e dytë pas pak. Shikua së ndëruar vetën pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni i dedikuar historisë së profetit Zakaria dhe djalit të tij Yahya. Hoxh, Zoti në vim të, të historisë së Yahyas dhe Zakarias na tregon për cilësitë e Yahyas dhe flet për virtytet që kishte Yahya, cilat janë këto virtyte dhe çfarë rëndësie kanë që Zoti i zgjodhi këto virtyte për të përmendur. Allahu subhanahu wa taala në fundin ose në jetën e në dy ajetet e fundit, tre jetët e fundit, në përmend edhe virtytet që do të bartë të jahja. Zekeria pra kërkoj një fmi, një djallë të dej, i cili është i dej për Allahun, për fejnë e Zotit, për prindit e ti dhe për shëqërinë barë. Dhe tashmë Allahën në e përshkruan, se kjo djallë është, që nuk e ka bartur kush emrin para ti, emri Jahja, pra ka nisur pikrish këtu, emërtimi ka ardhur prej Allahu subhanahu wa ta'ala, është i but, është i sjelëshëm, është zjedhur si profet që në vejgjelin e ti, dhe shfar është më kërësoria, është respektuas në daj prinderve të ti, o le mjekun gjëbaren, nuk, nuk ishte arrogant, nuk ishte tiran, aqë më tepër që dikush që vjen me një loj të rashgjimie. Shpesh, kur ndodh kjo të rashgjimie, qoftë e pushtetit, qoftë e një posti, e një pozite në shoqëri, cilë e do qoftë kjo, apo e pasurive të ndryshme, shofim që e, prodohen fmi arogant dhe tiran, sepse kanë të të rashgjueshme, nuk e në lodhur për ditë shkatë të tjilë. Mirë po kjo, nuk do të ndodhë dhe me jahjan. Këtu Allahu subhanahu wa ta'ala kërkon në ne japi neve virtytet e fmi si dal, që duhet, duhet i ketë gjithse i cili. Të gjithë ne jemi djali ose vajza e dikujt. Mirë për po nuk mi afton thjesht të qënit djali apo vajza biologjik. Por, ajo që kërkohet, janë edhe disa kriterë dhe virtyte që duhet i plëtsojnë. Virtyti i parë, kriteri i parë, kushti i parë, është respektimi Allah, gjithmonë krahas të respektimit të Allahut, fesë Allahut, të dërguarit të Allahut për një musliman, është e kërkueshme të jetë respektuës dhe nderuës i prindërve të ti. Thotë profetis sallallahu nëllahu a.s. Ridë Allah ma ridë alu alidejnë u sekhatu Allah i fi sekhatu ima. Knajsi Allahut është në knajsi në dy prindërve të tu, së sa i ke knajgjur ata. Në atë që e knajgjë Allahut, jo kur prindit kërkon uh, diçka që e zemrën Dhe zemrimi i Zotit gjendet pikërisht zemrimi në zemrimin e tyre nuk hynë në gjennet aq, a i cili nuk i ka respektuar për e ti. Nuk hynë në gjennet, a i cili nuk i ka respektuar, nuk i ka nderuar për e ti. Allahu thot në gjennet gjennet thotë në Kur'an në ti famdar, në surën në isëra, wa qada rabbuka alla ta'budu ta illa iyahu wa bil walidayni ihsana Allahu jalla jalalu ka dhën urdhër dhe ka gjykuar në formë të prerë të mos adhuroni tjetër kënd përpas Allahut dhe të sillni të respektoni dy prindit e juaj. Nëse ndonjërin prej tyre ose që të dy i ka plon pleqëria tek ju, ti mos thuaj as fjalën më të vogël. Of, as këtë jo. Ja. As këtë mos e thuaj. I fituar është ai person i cili largohet nga jeta e prindrit nga jeta e kësaj bote duke i lëshuar uratat atij. Vallahi, kudo që të shkojë ky ka për të pas mirësi. Kudo që të shkojë ky ka për të pas bereqet për Allahu subhanahu wa taala. Kur Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu i ndroi jetë nëna e tij, e pan të qante deri në atë pikë, domethënë sa ju lag mjekra, mjekra ti e tij dendur dhe ishte e gjatë, ka qenë karakteristike e Uthmanit radhiyallahu anhu, dhe e pyetën dhe i thanë që si ka mundësi domethënë që kur të ka vdekur baba, ti u pikllove, po jo deri në kët pikë, e mer vllaza. Ti mirë dha e thuta, unë i pata dy dyrë xheneti hapur të dy dyert të xhenetit të pata të hapura. Njëra më ishte mbyll, po e kisha tjetrën. Tani më mbyll dhe tjetra. Islami kërkon prej fëmis, jo vetëm kaq në respektimin e prindit, jo vetëm kaq në bindjen ndaj prindit, jo vetëm kaq në shtypjen e nefsit, pra të vetës, të egos dhe dëshirëve tue, kërshi dëshirës e prindit. Jo vetëm në mos shprejhin e pak nëjësis, ndaj diçkaje, në shprehen e e bajatjes, jo vetëm kaq, por deri dhe pas dekjes. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur në lidhje me respektimin e prindit, që kur përfundon, pra përfundon ai me vdekjen e prindit, ka thënë jo. Edhe pas vdekjes, i kanë thonë si o i dërguar i ja, Allahut, pra si respektohet prindi pas vdekjes? Ka thënë duke i respektuar akraballokun të afërmit të tij, njerëzit të cilët i ka patur për zemër, shokët dhe miqtë të tij, Dhe duke i respektuar ato, ti vazhdon të respektosh prindin tënd. Ndaj në kriteret pra që që ka përmendur Zoti xhel lezhalu për Yahyain është dhëmshuria. Dhëmshuria që duhet të ketë, domethënë, ë fëmia që duhet ta posedojë këtë karshi prindit ti, por dhe karshi i gjithësisë. Por po flasim karshi prindit fillimisht. Jo të mos e mshirosh prindit, do unë shfrytëzoj nga rasti për t'ju drejtuar të rive, të rejeve, e veçanërisht adoleshentëve të cilët nuk i kursejnë prindrit e tyre. Jini dh... posedoni dhimbësuri për to. Prindi vallallai sado pak më dhon, sado pak më sakrifikou për ty, dije se ka sakrifikou më të madhen. Arsyeja sepse prindi atë që ka bëu po për ty e ka bëu po me gjithë shpirt. Ndërsa ti pra diferenca kur fëmia nis dhe bën, kërkon të laj një borxh, Zoti na fal. O Allah, ruaj prindët ku do qofshin ato. Mëshiroj kushdo që nuk i ka. Mundsoje kujtdo që i ka të rrik në sinë e respektit të tyre, të fitoj uratat e tyre. Fëmija kërkon dhe më thonë të shluje një borgjë, për nuk e ka borgjë për borgjë, asë nuk e ka borgjë me të futë në borgjë ty, por e ka borgjë sepse është një ndjenjë që Allahu Subhanahu Wa Ta'ala kam bjellë në zemrën e ti. Ndaj, dhe më në maksimum për prindin. I më e ka përmendë Allahu Gjellë Gjellë, dhe më thënë i më shirëshëm, qëfar të regon më shira? të regon respektin maksimal. Atëherë kur të ketë nevoj për ty, të mos arri puna që ta ta ndjej atë mëshirën apo dhëmsurinë tënde. Është mësuar gjithë jetën të kontribuoj për ty dhe vjen dita që mund të ketë nevojë për ty, sepse ja ka mundësuar Allahu pra që ti e shtin jetën e ti, a, dhe vjen dita të më thënë, të mos ja mundësosh, të mos ja mundësosh, asesi të vëj re, që, që ditë shka pëndot, dhe më thënë, si mirësi nga anë as A zvetës të ndë, jo prindit. Po mos ja lejosh as zvetës, që të shovës shikos, ti të sunosh vëtëm ditë shka, o, zotë, mos më mërë shpirtin, dhe mos ja mërë shpirtin, pa arritun uratët dhe bekimet e ti, ose të sajtë, në nëzët babajt, po arritët marrë shë uratët dhe bekimet, inshallah gjdo gjë jo e ke në rrug të marrë kur këta e ke bo për Allahun, Subhanahu subhanu vë talë. Inshallah dera e gjenetit të shhap dhe pët pret, nuk të mbetet ty gjë jo tjetër vetëm se të plotësosh dhe të vazhdosh këtë rrug të cilin e ke nisë me veprat mira dhe i në qasin dhe më thonë kur të të mbjullë shjetën e kësa i bodhe. Ho, le letë këthejmi pak të insistimi i profetit Zekëria në lutje drejtuar Zotit. Uh, a i pjesën në të madhe tjetës dhe rësa u vjetërua dhe nuk e humbi shpresën të këzoti, por kur Zotit e lajmëroj që do të kishtë një fmi në pleqëri, a i i Zotit duke i thënë ata një që mua me janë thinjur uh, flokët. Uh, dhe të regon në farë mënyrë habi për atë që ka Zotit për i dhoron ta, të, a të kjo habi e profetit Zekëria një, si të themi, një lloj dyshim. dyshimi, një lloj dyshimi tek fuqia e Zotit. As pak gjithë profetët dhe po të shohim përgjithsisht jetën e të gjithë profetëve do ta gjejmë nga një detaj të tillë. Pra një detaj të kërkimit të një prove thon ndryshe. Por këto prova të cilat i kanë kërkuar profetët nuk kanë qenë dyshim. Si rasti i Ibrahimit alayhis salam, "Yatma inna qalbi" për të më qetësuar zemra ime. Si rasti Musa i Alayhi kur kërkoi të shohë Allahun dhe Allahu i drejtohet se ti nuk mund të më shohësh. Shikoi e malin nëse qëndron mali në vendin e tij, pra kur unë të heq perden midis meje dhe krijesës, atëherë gjitha këto dhe të tjerë profet, domethënë, ai i bënin në emër dyshimit as pak jo. Por ajo është një një lloj dëshire një lloj dëshire, një përforcimi. Për vjen të besimit. Shtimi të besimit. Vjen dikush, mund të punosh je i punësuar tek dikush. Dhe të thot, pra ti ke një rrog fiks aty. Vjen pronari dhe të thot, këtë muaj kam dëshirë, do të thon, të ta shtoj dhe dhe një shpërblim. Ti nga i gëzimi, sepse je i përzjedhur, dhe profetet kanë qenë përzjedhur, Pikrisht kjo përzjedhje i bënte që të lakmonin në mshirën e Allahut edhe për më shumë. Jo dyshim, as pak jo. Nuk kanë pasur dyshim që a me të vërtetë ma ka dhënë një shpërblim? Madje mua këtu më kujtohet një tregim i shkurtër në lindjen e mesme, në këtë kohë, domethënë ka ndodhur që një pronar në atë punishtën që ai kishte ose në kompaninë që ai kishte, vinte re që një punoj si dhe ti, dhe dhe, ndër ato punojësit e tij, ndër ato ustëllarë dhe specialistët, meriton të ndonjë shpërblim. Edhe i thot financierit, thot shtoja shtoja rrogën tit. Pra, kur ti hedhësh në bankë ose kur, ti japësh rrogën, jepi më shumë, më shumë po. se 500 euro, po jepi mm. 700 këtë radhë. Thot shkoi ky person, thot edhe pse kishte munguar një ditë, Nëse thot atje ku kur, kur mungoje, normalisht ta ulin pa rrugë, të, të, të zbritej dita. Zbrite dita. Thot dhe e pa, domethënë që ishte më tepër dhe ishte gjithçka më fatur. Faleminderit, thotë dhe nuk pyeti. Oh. Dhe i thot ky pronar i thot që nuk pyeti. U habit pronari që si ka mundësi që nuk pyet për shtesën. Një muaj ose dy muaj më pas, thotë nuk mungoi një ditë, po mungoi dy ditë dhe kur mungoi dy ditë. Pronari thot ore, "Ky mos mendon thot se duke i rritur rrogën, pra mungoj herë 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 her në para par, dhe rrit u rrit rroga. Një ditë u rrit rroga, mos lekmo më shumë ky, si është puna me këto." Thot, "Ulja prap?" Ulja dhe hiq edhe dy ditët. Thot shu bëre. Thot dhe, ajo që u befasua, u habit pronari, ishte se dhan herën e dytë, ky prap nuk pyeti se, "Ore, përse sa mul rroga më?" Mi futin në gjep, Allahut i shtof, dhe e thriti thot në zyrë. Dhe të, të thriti Sish, në zyrë dhe i tha, por e zot një tha, muaj në galuar, mungove një dit, mirë për po puna jote ka qenë shumë perfekte, shumë cilësore, dhe unë pa e cilësuar të këtiret, që ty të dhash më shumë se sa të tiret, po nuk pyjt e fare, mungove këtë radhë, ta pak sova dhe ti hoqet ato dy ditët, ti sërish nuk pyjt e. Ta si që puna, Tha muajin që më dhe tepër, më furnizoi Allahu me fëmi. Dhe kur ti më, më dërgove domethënë dhe, dhe atë shumën ose shpërblimin më mirë themi, thash ta ka çu Allahu rriskun e fëmis, sepse gjithë secili vjen me rriskun e vet. Muajin e tanishëm dha, që më dhe mangut, tha që un mungova 2 ditë, më vdiq nëna. Nuk kishte thotë, domethënë nuk ishte, thot, dhe më thon, nuk ishte telefon është bëhet fjalë domethënë tregimi para celularëve. Nuk kishte telefon në shtëpi, nuk kishte njoftu. Më vdiq nëna. Tha dhe kur më paksove, thash risku i nënës. Pra këtë ka pasur Allahu për nënën time. Hiku nëna, hiku pajtueshmëri e plot. Tha ja riktheu domethënë atë që ja, ja kishte privu. Ndaj në të pajtohemi me atë që Allahu na jep ta lusim Zotin Gjellit Gjellalu vazhdimisht për të më të mirën, ta lusim Allahun për më të madhen që, që na e do zemra, dhe Allahu jep ashtu si do Allahu, subhanahu wa ta ta'ala. Ho që përmendët që në jetën e profetëve ata shpesh kanë kërkuar prova nda i Zotit. Po njërë sot që kërkojnë prova, që mund të themi për, për ta? <të> Duhet kemi diçka për asysh, që kur një profet kërkon diçka, ja kërkon për Allahu, subhanahu wa ta ta'ala. Pra profeti nuk ka ardhur tashmë të kërkoj prova, po them unë tek prisi i kohës. Pra musaj nuk shkoi tek faraoni të kërkoi prova prej faraonit. Ishte faraoni i cili kërkonte prova nga musaj. Dhe kur ky profet, pra profetët janë njerëz të përzierdhur të Allahut subhanahu wa taala. Allahu i ka mbrojtur ato prej gabimeve. Jo në natyrën e tyre, sepse për nga natyra janë njerëz, edhe profetët, por janë të mbrojtur. Kjo është mshirë dhe privilegj prej Allahu subhanahu wa taala. Por lidhja e tyre është drejt për drejt me Allahun, qoftë edhe nëpërmjet engjëllit uh, Xhibril apo me uh, ndonjë meleku tjetër që që sjell shpalljet. Është e rëndësishme që kontakti i tyre është me krijuesin, kontakt ky i cili nuk ndodh me ne. Ndaj kur uh, provën po ja kërkon krijuesit dhe kontakti jo është i drejtë për drejtë qoftë në në dialog apo një një lloj bisedimi po themi që ke mundësi të marrësh përgjigje të drejtë për drejtë për të, atëherë kjo është një drejtë e krijesës me krijuesin. Ndërsa në ditët tona të sotshme ose në jetën e përditshme njerëzit e thjeshtë siç jemi të gjithë ne, kur nis do të kërkom prova, nuk ka ndonjë të keqe që të kërkosh prova, sepse feja ka ardhur për njerëz të mençur, për njerëz me arsye. Besimi kërkon e, një logik shendo, të shëndosh, një bindje, por provat pranushme. Dhe më thënë, ti sot nuk mund të kërkosh. E, shiko, nëse sot e existon, të në eshemi këtë malin këtu pranë. Këto nuk janë... Rasti i ati punëtorit në Siri që shpjeguat, që të rëgullat më përpare, shpeguat më smiri këto që me lindjen e djalit me vdekjen e nënës, do të thënë. Me patjetër. Pra, prova në jetën e përditshme nuk ka ndonjë të keqe, që dikush për shembull kërkon uh, ta fuqizojë atë besimin e tij dhe diskuton me një më ditur nga vetja uh, për të parë këto prova, asnjë të keqe nuk ka dhe nuk duhet i paraqyjojmë njerëzit kur kërkojnë prova që cila është prova e kësaj, cila është prova e asaj. Dhe ti ia çel atij atë dritaren, ia hap atë dritaren duke i e marrë në të horizontet e mëdhaja dhe duke i treguar se ku është prova në jetën e përditshme dhe ne kemi nevojë për prova. Po kemi nevojë për prova që ti të shikojmë. Tregohet një një tregim në Andaluzin e dikurshme, Spanjën e sotme, ku një filozof i Gordobës thotë shëtisën nëpër rrugët e qytetit, duke përtitur më të madh duke thënë, sot kam arritur të gjej 1000 prova të ekzistencës së Allahut subhanahu wa taala. Pra ishte e shumë gëzuar, thotë ku një plak, ndoshta thotë edhe analfabet e mund të ishte, thotë kishte një shkop thot, ose një drun dorë, thotë e goditi aq sa e çau në kokë. Thotë dhe i drejtohet çfarë çfarë kemë i matufe. Domethën e lojtur. Çfarë kemë e lojtur? Thotë ha, thotë po të mos i kishe patur, një mi dyshime në eksistencën Allahut, nuk do të gjejë një prova. Për nuk janë një prova për eksistencën Allahut. ato janë të panumër Provat janë të panumër ta. Por ti ke padur një dyshime, pa ke gjendur një prova. Ndaj, eh, provat njët nuk ka ndë një të keqë që të kërkosh prova. Por eh, jo provat tila që Zotë në e rinjallë të shmoti eh, neve një të vdekur. Pse kush jeti? Allahut po të rinjallë gjdo ditë të nuk vdesim çdo nat. Gjumja nuk është vdekje e vogël. Shkencërisht fetarisht merr si duash ti. Ti je i pavetdishëm gjum. Atëherë, ja pra ku e pas ke provën. Kur njeriu i servirën prova të jetueshme, nuk ka asnjë të keqe. Kur jeton kur kërkon prova të jetueshme, nuk ka asnjë të keqe. Po jo të kërkosh prova profetësh, sepse <laughs> provat e profetëve janë kontakti drejt për drejt me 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 krijuesin, dhe ne sa do që të njitëm në, në shkallë të larta në dituri, në shkencë e islamet dhe në devëshmëri, nuk mund të arrim, nuk mund të arrijet kur grada e profetsis dhe as nuk mund të arrijet grada që të kesh provat të tila. Hoqës nuk më mbetet as gjithë tjetër, vetëm për t'ju falendëruar, zotë ju ashtë ja për gjitha informacionet që nga datë. Allahu ju ashtë dhe juva. Shikues të ndërruar, kjo ishte edhe emisioni i dytë dhe i fundit për historinë e zekërijas dhe ndodhjit e ti. Shpresojmë që të kemi qenë të dobishëm me gjithçka që kemi diskutuar në studio deri në emisionin e radhës, mirë u takofshim.